Përshëndetje miqtë Ora Tiranës, ja kur I takohemi në një tjetër episod. Siç e shikoni, jemi tek Reja, ku prej datës 22 shtator ka nisur për të dytin vit radhazi Festivali I Artistëve të Rrugës. Artistë të zhanreve të ndryshëm do të performojnë në rrugët e kryeqytetit. Për më tepër detaje edhe risi të këtij festivali, ne ju tregojmë në vazhdimsi. Artistët pjesëmarrës në këtë festival është edhe Alkend Pozhegu, I cili është certifikuar 3 herë nga rekordet Guinness. Një nga këto rekorde ka qenë për portretin më të madh të realizuar me drithra të ndryshme të presidentit amerikan Donald Trump. Alkend, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që je pjesë e Orës Tiranës dhe jam shumë kurioze të di se si të priti publiku ardashës I Tiranës. Për mua më vërtet ka qenë diçka veçantë të jem pjesë e këtij organizimi në Duart, Festivali Rrugës nr. 2. Më vërtet për mua kënaqësi e veçantë ka qenë se kam pas disa punime rreth artit me kokra. Mikpritja ka qenë impresionuese për mua, më vërtet se është vlerësu jashtëzakonisht shumë rreth këtyre punimeve. Më thuaj me çfarë surprizove publikun kësaj radhe? Më trego diçka më shumë për punimet e tua. Po, ne kam pas rreth 28 punime, 27 kanë qenë mozaike me kokra dhe një skulptur ka qenë formën e flutrës, ndërsa skulptura në mes ka pas kokën e neshës që ka qenë me maskë. Maska ka simbolizu fatkeqësi se këto momente I kalojnë ditë pandemie. Doja ku më kushtu. Surpriza veçantë ka qenë një aktor Hollywoodit me famë botnore, siç është Angelina Jolie, që kam realizuar në tokë. Jam shumë kurioze të di se si I bën këto punimet në tokë. Më thej që Angelina Jolie e ke bërë me kokra edhe është punuar, ma shpjego pak. Së pari është qitë pikat detajune në tokë. I kam zërë forma, domethënë, pjesës portretit. Pasi është për realizu, domethënë, pikat e detajune rreth formës. Gjithë ato që I kam plan programune të imbushin me kokra. Domethënë pjesët e syre me ngjyrë të katërt misrit, buzët I ka me pasull në ngjyrë të mbylltë dhe me misër të kuq, domethënë të jetë pjesa e ngjyrës të kuq dhe kuq të mbylltë, të jetë hije pjesë, një pjesë e fytyrës është me kokra të misit parë dhe kështu me radhë. Tani një pyetje kështu pak me spec, po I them unë. Midis publikut të Tiranës edhe të Gjakovës, këto përgjithje? Për mua me të vërtetë është një kënaqësi e veçantë të jem me vendimin e qytetit të Gjakovës, se kemi një traditë e përhershme rreth artit që ka me të vërtetë shumë talent. Për mua kënaqësi e veçantë një ndërta të jem edhe unë. Mirë po edhe këtu është shka të them, besoj që është përkushtimi më I madh rreth vlerësimit të artit në Tiranë. Aktualisht me çfarë po punon, me çfarë po merresh? Ndaj ndonjë punime ne? Kemi ndonjë rekord tjetër Guinness në horizont? Fatkeqësisht këto ditë jemi tu jetu në kohë pandemie. I kam disa ide që realizoj para disa java, po muaj po realizoj një portret e Dua Lipës, jo më për masa të mëdha. Ka qenë një kënaqësi e veçantë edhe pse ka shkruar shumë media botnore. Ta them drejtën, rreth artit frutave mira shpesh gjatë masi kam kohën e lirë. Për momente mira gjatë kohës masi kam të lirë disa lloje të mozaikeve, rreth artit frutave dhe këtyre mozaikeve. Dhe shpresoj shpejt ta kalojmë dhe pse jo të tentojmë një rekord të ri. Unë të uroj shumë suksese dhe faleminderit që ishe pjesë e jona sot. Faleminderit, një kënaqësi. Pranë meje ndodhet Iris Canaj, ideatore dhe organizatore e Festivalit të Artistëve të Rrugës. Iris, përshëndetje. Faleminderit që je sot pjesë e Orës Tiranës. Më thuaj pak faleminderit që erdhët këtu në Re. Ky është viti I dytë që zhvillohet ky festival. Çfarë e bën këtë vit më të veçantë se vitin paraardhës? Përveç faktit të distancimit fizik nga pandemia, diçka tjetër. Vjetë Festivali Artistëve të Rrugës ndodhi datën 5 maj, edhe ishte I organizuar brenda një ditë nate, pra ndodhte 14 orë dhe ishin mbi 20 disciplina të ndryshme arti në rrugën Konturani. Kjo për të kthyer edhe vëmendjen te Monumenti I Kulturës Radio Tirana. Dhe mbaronte festivali në 23:59 minuta, pra 1 minutë ishte heshtje për
të rënët me që është dita e dëshmorëve. Kurse këtë vit nuk e realizuam dot në 5 maj duke qenë se jemi në situatë pandemie, por kishim një dëshirë edhe ne si krijues, edhe artistët cilët e kemi bashkëpunëtor dhe jemi shumë mirënjohës, dhe artistët, artdashësit apo dhe publiku, që në një mënyrë apo një tjetër ne kemi nevojë për art. Dhe jo vetëm për informacione nga më të ndryshmet, sigurisht të rëndësishme patjetër për shëndetin ton, por pjesa kulturore është ajo çfarë neve na distancon në një farë mënyre nga realiteti nëse s'na pëlqen, duke qenë se është pandemi, por nga ana tjetër na plotson shpirtin. Edhe unë gjithmonë vazhdoj ta them këtë që nëse shkenca apo çdo media apo çdo lloj fushë tjetër na ndihmon për mendjen, arti na ndihmon për të plotësuar shpirtin. Edhe sado mund të kemi këtë distancën fizike me njëri tjetrin dhe me artistët, prap ajo energjia e mirë ndihet, nuk e distancon dot, domethënë arti e ka këtë, kështu që gjatë këtyre netëve kanë performuar artistë të ndryshëm, kanë pasur performanca të ndryshme, interpretime të shumëllojshme. Më thuaj si ka pritur publiku, po them performancën e gjithë secilit. Besoj do ketë pasur kuriozitet duke qenë që flasim për një lloj arti që është më specifik, pak më i veçantë dhe jo i zakontë, arti i rrugës. Ajo çfarë dua të cilësoj është që nuk është këta artistë nuk performojnë gjithkohës në rrugë. Janë artistë me shumë vlera, patjetër, performojnë në skena të mëdha jo vetëm shqiptare, por dhe të huaja, siç diskutuat edhe me Alkentin, që ka fituar 3 herë çmimin Guinness. Pra kemi artistë shumë të njohur, të cilët atë ditë, nëse do ta bënim vjet në 5 maj, apo në disa ditë këtë vit, për këtë arsye kemi ndarë në disa ditë për të evituar grumbullimet e mëdha, performojnë dhe bëhen pjesë e kauzës apo e këtij festivali në rrugë, po themi. Ne nuk kemi skena të mëdha, LED wall, ndriçim pafund, lazer, ku diun, teknologji të tillë, por ama kemi çdo gjë të bërë me shumë dashuri, por jo të varfër. Në sensin e hajde se art rrugë është. Jo, gjithë këta artistë investojnë dhe bëjnë me shumë pasion atë, por nuk kanë nevojën për podiume që të ndihen artist. Domethënë, kushdo nga ata performon edhe në rrugë, këtu në bar ku jemi, brenda res, i te pjesa tjetër e Baçës së Res, ama arti i tyre ka të njëjtën vlerë. Unë prandaj thash është e veçantë. Po. Jo sepse ka më pak rëndësi, po është shumë e veçantë dhe është e pazakontë. Jo gjithmonë shikojmë artistë cilët tregojnë artin e tyre dhe interpretojnë, po themi në rrugë ose në këtë vit tek reja. Të vështirë, se kanë një lloj lirshmërie dhe publiku këtë e ka kuptuar edhe nëse do të kthehemi prapë tek pyetja që më bët, vitin e kaluar, pasi mbaruam festivalin tek 5 maj, ne jemi mësuar që kur bëhen festa në rrugë, patjetër që çdo gjë që konsumojnë e hedhin në rrugë. Atë ditë unë të paktën jam çik detaiste kështu në këtyre elementeve dhe kuptova që dakor, foshat e mbeturinave ishin plot dhe ishin derdhur, po themi, por gjatë gjithë rrugës nuk kishte mbeturina të shpërndara. Sepse ata jo e kanë kuptuar që nëse këtu tani po ndodh një intervistë, më andej ndodh një shfaqje. Më andej kemi një murale, apo më andej kemi një grafiti, pra e gjithë rruga tani mund të zhvendoset dhe të bëhet sken. Dhe kjo është një filozofi shumë e mirë që publiku e ka kuptuar, dhe nga ana tjetër publiku gjithashtu kupton që këtu nuk është vetëm publik duartrokitës, po është përfshihet. Plus është edhe një lloj sensibilizimi dhe një lloj edukimi, siç e theti që është rrugë, por në fakt po bëhet art. Patjetër. Më thuaj pak çfarë artistësh të tjerë do të kemi në interpretim gjatë këtyre netëve? Kujtojmë që festivali mbyllet të dielën apo jo? Po, të dielën. Të shtunën do të kemi një film nga një regjisor i Kosovës si nacionalitet, nëse do të themi, por edhe i Shqipërisë, po. Filmin Vul nga Valmir Tertini. Ndërkohë kemi Kelin, artistin me saksofon që do të performoj bashkë me një DJ. Të dielën do të kemi një shfaqje premier teatri që është realizuar me artist edhe të teatrit të Durrësit, po edhe me artist të rinj. Është një shfaqje që prap do të performohet jo në një skenë italiane siç jemi mësuar, e mbyllur, po është outdoor, është prap siç e përmenda, është pas stage, do të ndodhi mbrapa galerisë arteve. Ka të bëjë me një histori që nuk ka kohë, por ama jep mesazhe shumë të mëdha, se si ne përpiqemi të gjykojmë tjetrin pa e vënë veten në vendin e tij dhe se si e gjithë kjo situatë ndikon për të larguar çiftet me njëri tjetrin. Po lexoja një shkrim para pak kohësh që nëse donin të kalonin kufirin ndërmjet Norvegjisë dhe Danimarkës, duhet patjetër t'i dëshmonin shtetit me fakte që kishin të paktën 6 muaj lidhje me personin që do takonin shtetin tjetër. Edhe kjo në ditët e sotme mund të quhet një lloj thyerje e privatësisë, por nga ana tjetër ne prapë po kthehemi deri
deri diku në kohë tek ato historitë e çifteve që quheshin nëse do të themi spionta dheut apo tradhtarta dheut, vetëm e vetëm se nuk ishin me të njëjtën komsi. Dhe pak a shumë kjo shfaqje këtë trajton, por ne nuk duam t'i japim kohë, sepse ne arrim të kuptojmë që cikli kthehet. Pra historia përsëritet në forma të ndryshme, në njerëz të ndryshëm, po ama dhe do të kemi edhe një performancë ekskluzive që është light show, pra performancë me drita. Me drita. Përmendaj që s'kemi shumë teknologji Po, ja që lazer e pas gjëra, po kemi, por gjithmonë në trupin e njeriut. Pra janë artistë që performojnë me drita dhe jo... Pra kanë drita në trupin e tyre. Mos ta themi fix, por Si- vi ta shohim. Si e bëni ju për zgjedhjen e artistëve? Këtë vit ne kemi bërë dhe një thirrje të hapur në rrjetet sociale dhe kemi pasur goxha kërkesa nga artistë të ndryshëm. Madje kjo po na jep shtys që ne kemi pasur një plan që ky festival të jetë shëtitës. Pra të mos ndodhi vetëm në Tiranë në lokacione të ndryshme, por të ndodhi në gjithë Shqipërinë nëse do të arrijmë ta realizojmë. Dhe fakti që ne kemi pasur këtë lloj përkrahje nga këta artistë dhe nuk mund ta realizonim dot vetëm në Tiranë, po na jep një shtys shumë të madhe që ta shëtisim edhe në qytete tjera, sidomos në Durrës dhe në Elbasan, dhe ne mendojmë që arti në këtë formë shërben dhe një lloj terapie për njerëzit. Pra nuk është thjesht një kulturë, një kohë e kaluar mirë dhe pastaj një mendim i mirë, por është terapi na bën të ndihemi më mirë në fund. Si e the, të ushqen, po unë mendoj që edhe çron. Po, shumë e Çron vërtet, shpirtin. shumë e vërtet. Sa performanca do të kemi, sa interpretime dhe sa artistë do të kemi? Ftesa është e hapur edhe artistët na shkruajnë ende edhe në rrjetet A, mund të sociale. vinë dhe gjatë po, këtyre mund metëve vinë që të kanë mbetur. performojnë, po. Është shumë e hapur që ata me artin e tyre, edhe vjet na ndodhi një vajzë po hapte punët e saj në një mur tek të rrugës, edhe më falësh, po nuk të njoh. Se unë patjetër i njoh gjithë artistët dhe bëjmë një punë parapërgatitore të çfarë gjëje të re do sjellin çdo edicion, edhe pse mund të jenë bazat, po themi, të njëjtët bashkëpunëtorë të njëjtët artistë, me hyrje dhe dalje të rinj patjetër, por ata sjellin gjithmonë një formë të re artistike me artin e tyre. Kështu që kur e pash që po vendosen ato thash, ajo ndje pak si në fajin, fakt se ndoshta siç është mësuar që të funksionojë që kush njoftoi që të vish, pse erdhe. Edhe unë i thash, "Jo, shumë mirë që erdhe, po ç'ne, ta e pash në rrjetet sociale dhe kisha qejf t'tregoja edhe unë. Ka bërë shumë punët e mirë. mia, kështu që kjo ftesë është e hapur, mjafton që ne të mos kemi një lloj përplasjeje mes në thonjza mes artistësh Edhe orare, sepse ndoshta kanë orare përkatëse, po, e Dhe vërtet. kryesisht ka diku tek 3-4 performanca në ditë. Pra fillon të paktën mbasditë rreth orës 5. Dhe nëse ka muzikë deri në orën 8 patjetër sipas aktit normativ, nëse nuk ka, filmat janë edhe më vonë, rreth orës 8:30, apo dhe shfaqja e teatrit do të jetë më vonë, apo dhe performanca me drita është pasi të jetë errur, pra. Edhe është pa muzikë. Tim e preke pak dhe ndave me neve edhe ata që na ndjekin, çfarë performancash do të kemi ditën e diel ose po themi natën apo pas ditën e së dielës. Po më thuaj ndoshta diçka më të veçantë ose diçka interesante që të gjithë ndjekësit të kuriozohen dhe pse jo, me ato distancimin fizik s'ken mundësi që të vinë edhe ndoshta të shikojnë diçka ditën e diel. Themi që është një ftesë e hapur për gjithë, që s'ka nevojë për bilet. Kjo do të besoj nuk pyesja? Kjo besoj nuk ka Klima nevojë para të prive, por është shumë mirë, s'do ketë bileta. Jo, absolutisht. Mjafton që njerëzit respektojnë distancën fizike mes tyre ose nëse do të jenë pranë të vendosin maskën. Pjesa tjetër pastaj të ndihen të lirë për ta shijuar, edhe ne themi edhe kur kishim në hapje performancën me cirk, me një shtëpi fluturuese me tullumbase, e përmendëm që mjafton të vini të lirshëm dhe ta lini veten për të çuditur. E mbyllim kështu episodin tonë edhe për sot. E thamë që është hapur festivali në datën 22, por do të zjas deri në datën 27 shtator, pra në ditën e diel. Është një ftesë e hapur, Irisi e tha shumë mirë, për gjithë njerëzit që kanë dëshirë të vinë dhe të ndjekin performancat e ndryshme. Të ruajmë distancimin fizik. Bashkë takohemi në takimin e radhës. Deri atëherë, miru takofshim.